Një incident i rëndë shënuar gjatë protestës së Partisë Demokratike përpara kryeministrisë, ku një protestues është përfshirë nga flakët pas shpërthimit të një molotovit hedhur drejt godinës së qeverisë. Ngjarja ndodhi në momentet e tensionit të lartë, teksa 10 molotov po hidheshin në zonën e rrethuar nga forcat e policisë. Sipas informacioneve, protestuesi ishte afruar prangardhit të sigurisë për të larguar një molotov të rënë në tokë, por për pak sekonda lënda plasëse shpërtheu pranë këmbëve të tij. Si pasojë ai u mbulua nga flakët dhe për disa momente u pan skena paniku, ndërsa personi tentoi të largohej me vrap për të shpëtuar. Flakët i përfshin edhe pjesën e sipërme të trupit dhe kokës, duke e vënë protestuesin në rrezik serioz për jetën. Reagimi ishte i menjëhershëm, një efektiv policia ndërhyri duke përdorur një mjet shuarës, duke arritur të fikë flakët dhe të shmang pasoja edhe më të rënda. Incidenti ka rritur ndjeshëm shqetësimet për sigurinë gjatë protestës, duke treguar rrezikun real që sjell përshkallëzimi i dhunës. Situata para kryeministrisë mbetet e tensionuar, ndërsa ngjarja pritet të ndezë debatet forta mbi përgjegjësitë dhe menaxhimin e protestës. Pasi deklaroi protestën të mbyllur, pas më shumë se 2 orësh, ku qindra e qytetarë u mblodhën para kryeministrisë, kryedemokrati Sali Berisha u nis drejt kuvendit dhe nga aty drejt selisë së Partisë Demokratike, ku shpalli edhe fundin e tubimit. Ai u shpreh se do të vijohet me protesta edhe para kuvendit, madje deri në Surrel. Ky është mision edhe më i lartë edhe më i rëndësishëm se ai që përmbushëm në 90-ën. Ky do të përcaktoj fatin e Shqipërisë, fatin e demokracisë, të familjes shqiptare. Për ulem përpara secilit prej jush dhe betohemi ta vazhdojmë këtë betejë deri në fitore, pasi ne jemi të pamposhtur. Kemi nisur këtë rrugë si njerëz të pamposhtur. Kemi përpara një kufon politike që do e groposim. Aksioni në vijim, do ta informojmë hap pas hapi, u shpreh Berisha.